Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt. Duart e 6 antarëve të grupit të dialogut kanë mbritur tashmë të gjitha nismat e mbetura peng të 84 votave dhe të depozitave në kohë në kuvend. Mes tyre janë e prekligjet e depozituara nga Lulzim Basha për reformën zgjedhore i cili mbeti jashtë grupit. Qytetarë vetëm 2 muajt e parë të këtij viti kanë marrë 7.4 miliard lek kredi për të blerë shtëpi, ndryshe nga vitet e kaluara kredia është tërhequr në lek dhe jo në euro për shkak të normave të interesit më të ulta. Banka e Shqipërisë thotë se huaja për blerje banese u rrit me 365 milion euro në janar dhe në shkurt krahasuar me vitin e kaluar. Policia në Durrës ka zbardhur 3 rastet e vendosjes së lëndës eksplozive në një mobileri. Për këtë ngjarje në pranga është vënë Alban Qira nga Kruja dhe në videon që publikoi policia shfaqet momenti kur autori ndez fitilin, i cili është lidhur me lëndë shpërthyese. Gjykata e Shkodrës ka dënuar me 22 vite burgim Leg Vuksanin, i cili akuzohet si autori vrasjes së pronarit të shtëpisë ku rrinte me qira Petrit Vuksani. Ngjarja ndodhi një vit më parë në Shkodër, ndërsa shkak mësohet se është bërë konflikti për qiran e banesës. Shqipëria Shqipëria është një destinacion turistik edhe për historinë e ushtrisë shqiptare, thot kryeministri Edi Rama. Teksa ndan një video nga Muzeu i Forcave të Armatosura në Bërzhit. Kreu i qeverisë deklaroi se këtë muze vizitorët shijojnë jo vetëm natyrën, por mësojnë më shumë për objektet e kujtesës dhe traditës së Shqipërisë. Kryeministri izraelit Netanyahu duke mashkas nga protestat masive që shpërthyer një ditë më parë në Tel Aviv, ku kërkoi lirimi pengjeve dhe dorëheqjen e tij, bëri thirrje që gjithë kombi të qëndroj i bashkuar. Ai tha se armisht duan të na shohin të përçarë dhe në urrejtje kur jemi në prag të fitores. Është një libër dedikimi për bashortën, ndryllimi poetik i shkëlqen zallit Perëndimi i Vesës. Autori i dashur për fëmijë botoi për herë të parë në vitin 2015. 4 vite nga ndarja fizike, Vjollca kujdeset që të hapi shtigje të reja në vargjet e poetit, të shkojnë drejt lexuesit edhe jashtë Shqipërisë në gjuhën italiane.